Në qytetin bregdetar të Durrësit, këtë të hënën perurua memoriali në kujtim të viktimave të anijeve austro-hungareze të mbytura 100 vjet më parë atje. Të pranishëm në ceremoninë e perurimit ishin kryetari i bashkisë Durrësit Vangjush Dako dhe ambasadorët austriak Johan Settler dhe ai hungarez Laurent Balla. Memoriali u vendos pranë mureve të Kalas në përkujtim të 2700 viktimave të anijes Lyod Linz dhe anijeve të tjera të marinës austro-hungareze. Vepra që po inaugurojmë sot e krijuar me meshtri ka skulptorët e mirënjohur nafton dhe reflektojmë për jetet e rëna që atë luftës e parë botërorë, për ambriqeve dhe Durrësit dhe në rikë kujton absurditetin e luftës. Linz është quajtur Titaniku austriak dhe ngjashmëria nuk është e vogël. Ania u mbyt pranë kepit të Rodonit në veri të Durrësit. 100 vjet më parë gjatë luftës së parë botërore, Ania Linz do të lundronte drejt brigjeve të Durrësit me mbi 1000 persona në bordin e saj, që ishin ushtar, personeli kryqi të kuq si dhe robër lufte. Në brigjet e Durrësit Ania Linz u godit nga një silur dhe u mbyt, vetëm 300 persona arritën të shpëtonin.